Me gjithë kontestimet e studentëve dhe pedagogëve, projektligji për arsimin e lartë mori miratimin e qeverisë. Ky është një ligj për studentin shqiptar, një ligj që synon të jap mundësinë të rinjve të këtij vendi të fitojnë nga universitetet dije cilësore, të përfitojnë vlerën e munguar të mundit tyre, të japi besim prindërve që investimi, koha dhe financat e investuara do t'ja vlejnë. Ligji sipas studentëve dhe pedagogëve synon ndarjen e fondeve publike edhe për universitetet private. Ministria Nikolla nuk e pranon. E thon qartë dhe prerë, jo. Ky ligj nuk çon para publike drejt institucioneve private. Përkundrazi, nxitërritjen e financimit publik e privat drejt arsimit publik, ashtu si dhe nxit shtimin e ofruesve të shërbimit publik në arsimin e lartë. Buxheti sipas ministres do të lëvrohet në bazë të performancës së çdo institucioni të arsimit të lartë. Një agjenci e posaçme do të merret me këtë çështje. Nikolla thotë se kjo do të rrisë cilësinë e administrimit dhe akademikët do të fokusohen më shumë në detyrat e tyre. Pedagogët mendojnë se ligji e cënon autonominë, ministria thotë të kundërtën, duket se pret reagime dhe pas miratimit në qeveri dhe një përgjigje e ka gati. Ne jemi të bindur që kur pas disa vitesh kthejmë kokën pas, të gjithë edhe ata që sot janë nga më skeptikët do të binden që kemi hecur në udhën e mbarë.